Programa të ndërruar shikues të emisionit Uniko. Sonte do flasim për një ngjarje të ndodhur thuajse një vit më parë. Në 17 maj të vitit 2021, në zonën e Livadave në Shkodër, u gjet i vrarë Endri Mustafa, 32 vjeç. Ky shtetas, sipas informacioneve dhe hetimit që bëri policia në momentet e para, rezultoi se ishte nxjerrë në prit nga një i mitur, Ergys Malja, në atë kohë 15 vjeç, i cili ka rrëfyer përpara oficerëve të policisë gjyqësore dhe prokurorit se e kishte nxjerrë në prit për llogari të Ibrahim Licit. Ndërkohë, në gjykatën e Shkodrës aktualisht po zhvillohet procesi gjyqësor për këtë shtetas dhe ka pasur zhvillime të tjera. Në gjykatën e Shkodrës ka deponuar me datën 28 mars të këtij viti nëna e Endri Mustafës. Ajo ka dhënë informacione dhe detaje të reja për këtë histori, duke përmendur dhe emrin e Asmer Bilalit. Por për të kuptuar të gjithë të histori, për të bërë bashkë të gjitha informacionet që janë bërë publike, një pjesë e tyre dhe një pjesë tjetër që nuk janë bërë publike asnjëherë më parë për këtë ngjarje, ne kemi menduar të zhvillojmë dy emisione për vrasjen e Endri Mustafës. Do ta nisim sot me pjesën e parë të kësaj historie, ku kemi marrë dëshmi nga nëna e Endri Mustafës, e cila për herë të parë rrëfehet plotësisht dhe tregon versionin e vetë të ngjarjes në raport me çfarë ka ndodhur me djalin e vetëm të saj, cilat ka qenë bisedat e saj të fundit me Endrin dhe kur filluan të kërkonin dhe të shqetësoheshin për djalin e tyre, pasi kujtojmë se Endri Mustafa u largua mes natën e datës 15 maj për të mos u kthyer më, dhe ai u gjet 2 ditë më vonë në zonën e Livadheve, rreth 2 kilometra larg shtëpisë së tij, i vrar nga persona të cilët ende sot nuk janë identifikuar. Ndërkohë policia në atë kohë arrestoi të miturin Ergys Malja, i cili u bë dhe bashkëpunëtor i drejtësisë, por ai ka ndryshuar mendje dhe nuk kërkon më të jetë bashkëpunëtor i drejtësisë. Nëpërmjet dy avokatëve të cilët e përfaqësojnë, Arben Sina dhe Ndue Pietra, ai mohon të gjitha ato që ka deklaruar përpara oficerëve të policisë gjyqësore dhe përpara prokurorit. Ai pretendon se është dhunuar në momentin kur është marrë në pyetje dhe se Ergys Maljen nuk e lidh asgjë me vrasjen dhe nxjerrjen në prit të Endri Mustafës. Por procesi gjyqësor vazhdon dhe pothuajse jemi në fund dhe gjykata e Shkodrës pritet të ketë brenda pak ditësh edhe një vendimmarrje për këtë çështje, se si do shkojë dhe çfarë do vendosë gjykata. Do i pranoj pretendimet e dy avokatëve të Ergys Maljaj, se ai është marrë nën dhunë kur ka deponuar dhe kur ka rrëfyer se e kishte nxjerrë Endrin në prit, apo do i rrëzoj pretendimet e tyre. Ndërkohë nga ana tjetër, gjatë këtij procesi janë përmendur dhe emra personash për cilët në këtë proces penal nuk janë ngritur akuzë momentalisht. Por për të sqaruar të gjitha këto pyetje dhe pikpyetje, por dhe për të sqaruar këtë histori, paktën me informacionet që kanë deri në këto momente, prokuroria, gjykata apo edhe palët në këtë proces, ne kemi menduar të zhvillojmë këto dy emisione për vrasjen e Endri Mustafës. Kush ka qenë i përfshirë, kush ka patur dieni në vrasjen e Endri Mustafës si organizator apo dhe si personazh kryesor? Ibrahim Lici, siç e përmend në dëshminë e parë Ergys Malja, Asmer Bilali, që përmendet nga nëna e Endri Mustafës, apo persona të tjerë. Pasi në dëshminë e nënës së
Endri Mustafës, përmendet si person i cili duhet të ketë qenë dhe mund të ketë qenë i përfshirë në ngjarje dhe shtetasi Edison Arrazi, i cili pasi u mësua vrasja e Endri Mustafës, u arrestua nga strukturat e policisë për akuzën e prodhimit dhe kultivimit të lëndve narkotike. Por le ta nisim me episodin e parë, me udhtimin tonë në Shkodër dhe me dëshminë e nënës së Endri Mustafës. Ndiqeni. Në orën 9 të mëngjesit të datës 17 maj 2021, në telefonin e zonjës Farie, vjen një thirrje ku njoftohet se djali i saj, Endri Mustafa, ishte gjetur i vrarë me armë zjarri. Trupi i pajetit 32 vjeçarit ishte gjetur në zonën e Livadeve, pranë unazës së madhe të Shkodrës. Hetuesit thanë se viktima ishte dhunuar fizikisht dhe më pas ishte ekzekutuar me armë. Njëri prej plumbave e kishte kapur në gojë. Para se të gjendej trupi i 32 vjeçarit, bashkëshortja kishte bërë denoncim në polici se burri i saj nuk gjendej më, ndërsa nëna, Faria, kishte dalë ta kërkonte vetë në teren. Endri Mustafa kishte dalë nga shtëpia mbrëmjen e 15 majit, pas një mesazhi në celular. Dyshohet se ai ishte nxjerrë në pritë. Dy ditë më vonë, policia gjeti trupin e pajet të 32 vjeçarit, rreth 1.9 km larg shtëpisë, në zonën e quajtur Livadet. Emri i Endri Mustafës figuronte më herët në skedarët e policisë. Endrin më kanë vrarë te rruga te Livadet te Frashnit. Po, ku te Frashnit? Njatje te njata 5 njatje duke. 5 gjata atje. Po, ata 5 gjata ndaj. Do shkojmë deri atje? Po, po, po. A ditë nadi një kësaj rrugës i kam ravejt. Po i kësaj rrugës drejt me biciklet. Po? Nuk letrët e policisë mi kanë shkërë që ka shku të vlaj nadje në biciklet të vlaj. Po? Unë vlanë si e presë rrugën me shku në biciklet. Unë kam shku në majet Livadeve. Po dhe këtu delin të këvëndi ku... Te bypassi, pa. Te bypassi. Dhe këtu është prapë në Kiras? Po po, në Kiras je. Gjithë qa Kiras, po në Livade. Livade. Këtu jemi zonë Livade. Livadeve. Vese ka të i tja kthejsa, një kënejna për mbaj pas, për të Endri, po. Tash, unë dit kam shku kënejna me biciklet, se s'kam dit kam shku fëthel. Këtu është aja, hete një rruga drejt, është Endri, kënejna kanë për Endri. Se kanë tërtoru me makinë, kanë tërtoru i hiren, që ec drejt, njësaj gjatë, kryt, asë një gjatë tjetër, të një të apem, që të thash. A tje, a? Të një të apem, po, e ec gjatë. Fix vendit të në. Tani Endri ka ardhë diri këtu? Po, Endri, tash, e kanë pru me makinë. A kanë pru me makinë, apo? A që kanë bas din në gjatë. Pa, me makinë e ka prit të bypassi, aj, a tjenë, kryt vendit të shpija, që i bjen për shkort. Tash, a mund të ke, e kanë tërtoru të shpia vetë, apo se ka nda magazin. Pa me Endrin, po, për të shkurë, he. Po me Endrin e kanë vrejtë të shë. Shife. Ku?
prit ecë dhe fi askin arte, po me të vjes ka vatoj që, ecë dhe fi kanë kënë da drasa i to, të drasat pa. Aja shkurën e pas kanë hekë mbahë. Apo shkurja është një janë atje. Po aja atje, qëre i to he, hajde, i to e kanë vra indre. I to ma kanë vra indre. Tu jashtë? Tejta shkope. Po. Po ma trego, hajde. Po hajde, po. Zonja Farije, vendi ku ka qenë, ku e kanë vrarë djalin? Ku është gjetë? Në shqipa stane të policisë, thonë që e, me pluma që kanë gjetë, që kanë gjujtë, e kanë marrë, e kanë pasë një këto. Po? E kanë vratë i këtë dhani një këto. Bashte një ta drasat i këto. Po? Ka kenë, mëne e kanë marrë zëvarë edhe e kanë që të shkurja. Ta një shkurja? Të një shkurë. Shkurja, si pas fotos që kemi këtu. Ajde mund afrosh, i bie që të rezultoj të këtë qënë këtu. Pra kjo shkurë është prejrë tani. Pa, mduke të ashtë ofër kanë ke një dy shkurë. Shife. Porta këtu. Pa. Shife portën? Pa, portën, po këtu. Porta. Pa. Dhe, ja ku është shkurja. Ja ku është shkurja, ka qënë këtu. Pa. Dhe mbrapa këtu është gjithë trupi i Endrit? Pa, Endrit ja është gjithë. Një këtë vanë, një këto. Pra buzë rrugë është, ja. Gjithë anës, pa anës. Nga shpia jote, vënd gjarja është 1.9 km. Sa minuta? Me këmë bëhet për 23 minuta. Kurse me makinë bëhet për 5 minuta. Dhe me thënë është shumë afër dhe shtëpis tuaj. Pse thonë që është Livadhi i Endrit? He, pra unë habitëm, ja. I kujtë është Livadhi? I Livadhi, ja, në kina këto Livadhi. Ne kina të mos edhe i të shithasht edhe këti, që mos është i kanë rënë kamë edhe këndajna. Se indri, ma mërmet ka të në ne... Kjo projë qa është kjo? Kja është vje skavatore, këtoj. Vje skavatore? Po, tash... Në krahin tjetër që bashkohet kja me atë, si kja pjesa, ka indri një livada në ina. Nga këtu, të vi kamera po. Duket dhe kalaja e Shkodrës nga kjo pozicion. Po? Po. Ti vetë këtë, që në njëherë këtu? Këtu asë një heve se ditën që ma kanë vëra që kam shku mas një mujet. Më kanë thënë që e ke dja, e ke vanë një këtë dhe kam ardhë. Qa të rëfyrë? Me një fmi. Qa të rëfyrë? Edhe, o, që kina pa, më tha, qa ke unë i thash, jëmërër i thash, irë dhe sa me pa. Atëherë tha, ja prej ti këtë djali, ja prej unë nasho, o, që kina pa, tha gazep. I tha kë fmi e se kam ardhë me një fmi. Edhe kam edhe në celular e ke në atë jëmërën. Në tjetërin edhe i tha, kja është nana. A, mas në difta, tha se je, tha. O, që kina pa, tha. Gazep kina pa, tha. Zëtë mësja që ata kujtë, tha. Se që të ka që zotë, tha, që të ka bajera, tha. Po djali ka pas dhe shenja dhuna. Pa, e kanë ra. Pra parë se ta vrisin e kanë ra. E kanë ra, lonu, pa. Natën e 15 majtë të vitit 2021, Endri Mustafa, 32 vjeç në atë kohë, ka dalë nga kjo shtëpi dhe nuk është kthyer më i gjallë. Po thuaj se një vit nga kjo ngjarje, ne kemi ardhur në shtëpinë e Endri Mustafës, një nga ngjarjet
e bujshme, një nga ngjarjet e cila tronditi opinionin publik dhe familjen e Endrit. Pasi dy ditë më vonë, ai u gjet i vrar dhe i masakruar në një zonë në periferi të Shkodrës. Kemi ardhur në familjen e Endrit Mustafës për të biseduar me nënën e tij. Çfarë është bër një vit nga kjo ngjarje? Cila është ecuria e hetimeve? Çfarë ka mësuar ajo në pothuajse një vit për vrasjen e djalit të saj? Për këtë ngjarje, kujtojmë se është arrestuar në momentet e para Ergys Malja, rreth 16 vjeç, i cili dyshohet ta ketë nxjerr në pritë Endrin mes natën e 15 maj. Gjen, me e përballu jina të e përballu shumë keq. Kam pas, e kam rrit jetim, këtë djallë. E kam hi gëzime e rrit, e kam rrit në të vlaznet. Por... është rrit jetim e rrit? Po, jetim e rrit. E kam kene ndamë. Në qa moshe e keni rrit? Një vjetet, një vjetet, po, një vjetet. Edhe... Ajo rrit fëmi i mirë e të tana, por si i thohet kena ardhë këndajna kërë rrit, në banë në vlasnit shpin, një këto kujina, katin e parë, edhe si i thohet jala zotit marë, ka kënë shumë fëmi, ka kënë shumë djallë, shumë i mirë për punë, për shpje, për gjitha, edhe e martova dhe të ri, u ba familjarë, E ke martu të ri, në? Të ri e kena martu, e martu me, edhe kam jetu me vlazë, me vlanë, dhere që kam marrë nëngse, masi martuva, atëherën ka i gëvlajnë shpit vetë me nëngse me fmi. Endrim ka lanë tre fmi. Tre fmi të mirë. Dë djemë e një vajzë. Indrija është marë, ka kënë gjënëri ka pasë zënadë, me makina është marë, shqitje e blimje. Me datën 14, ka kënë ditë bajaramit, në ka arës e kam kujshi këta, Ergysi, pa i rjetërasin në, ka kënë Në ka ardhë në kohenë në orën ka mizdita në ka ardhë. Ditën e bajramit? Ditën e bajramit. Po? Edhe i hapë gërsitin dirë, ja hapa dirën, he mërti, thamë, erda me nejtë, thamë, me ba bajram. Eshtë i me mërën, Nëjti me Indrin Bajrak, unë e qërosa, si nënë se dita Bajramit, i nëzora baklav, i nëzora një pjehel, edhe të nëjtë atë, unë hinë e mërën. Ky ka nëjtë me Indrin. Edhe ka ba muhabet, kur irdi Indri mërën, në tha një që i Ergysi, Ere, pa ta bi një qenë që i ka thënë, i ka thënë Indri, po ti bjeri i ka thënë, po unë, bjeri ta shaf një herën, se po, po, je i ka thënë. Mirë, i ka thënë një gjë, unë kur ta bi qenë, i ka thënë, unë e me një këtë fotokallit. Po? Ta pa të qej fotokallit, i ka thënë, i ka thënë. Nuk e qënë kënë bikall? Orna, po, në kënë. Që me i këtë fotokallit, ta pa që një këtë fotokallit, edhe ti del në barri, ka thëmë. Eshtë i namërën, e ndri në fakt, ka ke një kërkumën. Ka që një shpallën kërkim? Po, i shpallën kërkim me Paulinë Radovanin, për borgje që kishin marrë fëmijët E ti? Ja kishin marrë Endrit? Pa, ja kanë marrë Endrit, po. Kishin marrë shumë? Po, nuk e di, vërste di me thonë që e ka shumë. Jo, shumë, po. Por, djali juaj u dënua si një nga persona që jep të lek me fajde, apo jo? Këshu u dha dënimi? Po, po. Këshu u dha dënimi, po kësë ka pas dënimi dhe ka ke një kërkumen, por një nuk di në gjahë për këtë që ka ke i dënumën.
Për këtë gjë. Po ishte i kërkuar. Jo, jo, unë kupta që për dënim që i kanë dhënë për këtë për punë të fajdeve, nuk e dina më kupta drejt. Në kërkim për çfarë kishin shpallur? Në kërkim për një këtë kanë për fajde. Po, po, për fajde. Po, po. Që ja u ka dhënë djemve të Paulin Radovanit, ishte prefekti i Shkodrës për ta cilësuar. Nuk e kishit prerë kurbanin dhe në atë moment? Ja, ne kena prej, ne kena prej në shpiton, por këtu ka hilen se edhe gjykata këta nuk e sjarojnë gjanat, nuk din as Milan edhe muhabitin të mam këta. Po. Sepse, aty duhet me pyqe, a keni pas, a keni prej kurbanin jo në shpitujet? Që am një gjova në gjyqë, i ka thanë që unë kam hyp Maja Siletet, i ka hyp Indri Maja Siletet, absolutisht Indri nuk ka hyp Maja Siletet, se duket rruga kërit. Mm-hmm. Indri për drisa ka kënë kërkim, si hypi Maja Siletet me e thjerë o erhajde një iran. Më banajna, si pa e thret irin që na kalu me të në të bajrame se Indri ka kënë indrymën, edhe kam dalë, i kam bleveti, i kam pruvet në shpi gjanat. Ka kërrishku i si ishajnë, me të e djale, këtë e kanë ba prej nadit. Për se prej nadit? Prej nadit, se shkapi kapa, shkapi u baba, shkurgja, i lek që i ka fitu e ka qitër shpi, ka ne jafër i të shpi, së të në gjana. Për kurgja tjetër. Edhe këtë do me justifiku që më ka thonë, thët Indri, më ka thirë, thët Indri, ka hypë Maja Siletet, me një plasë mas ndore, më ka thonë që, o Iri, hajdi hira. Edhe më ka thonë Indri që shka ma bli një qinq. Edhe unë kam shku thët të një, ma, nuk e di e më se si e shu, kam shku në të një bibaj, dhe me kënë post rip, edhe e kam bli Indrit. Aty është hilja, me dash me koptu gjikata, aty është hilja më rëndë. Pse? Pse, sepse, dita dytë e Bajramit, si doli djali jemi thënë, hajdi një hiren e me mbli kinjen, më kopta drejt. Koptohet drejt kja, edhe me kënë një fmi pëzdi pra, që koptan. Pra ju e kishit blerë më për para kina, kinjin, po, e kishit prej kurbanin po, kina, gjitha. Po. Kënë në nesmen me 5 muaj, neskina ka ardhë, në orën ka ora 5-6, se kina kënë dalë në unë dhe nusja me 3 fmit. Nuk kina kënë shpi, po në 6 ama, qingjën e ka sjedh, 100 dhe bardhë, po, edhe i ka lypë 14.000 lek për mjashit, Indri ka himërën, s'ka pas lek në përgjipë, ka himërën, i ka marrë lekt, edhe ja ka lanë 14.000 kështë. Kur kina ardhë në shpi, ullë me më tona i ta të me Indri, tha Indri, tha, edhe nusja të dhone, tha, Indri tha, o, tha, kjerë gjyse, mam ti mora, tha, lekt, tha, se s'kisha me vede, i në mrenda i mora, i dhash ergysit 14.000 lekshin, e pluni qingjin. I tha nusja, tha, pa pse mërë më marrë me te, thot, pa e kush e dje atë qingj e ka vjell, thot, a jash hajdut, i thot, pse më marrë me te, thot. Një gjë i thotë, unë më bani dhe më ka me të menja të një muhabet që më ka tha në ergysi për një livade. Më ka me të menja? Më ka me të menja. Ashtu, e? Po, po që muhabet i ishtë? Unë i thë, ja prita vetë, i thotë. Indri me imam, mësu mërë me te me imam, aman mënë me imam, thot, se qëtë ka thonë me imam, thot, para një vitit kam dashët, unë martrimi iro me dzirë njërzit në prit. Kishte thënë, kush kishte thënë këtë 3.000 iro me dzirë njërzit në prit?
i ke fëmija 15 vjeç. Kujt ja kishte thënë? Mi ka thënë Indrit. Unë 3000 euro marr për me nxjerr njerëzit në prit. Edhe unë edhe dy vi jam mosh e re, edhe 2 vjet baj me ça 2000 on se mane më ka pligje. Kishte ndonjë shqetësim Indri atë natë? Ja. Verse, di me thanë që kë s'na ka ardhë asë një herë në shpiton, e vetëm ditën e bajramit me 14, por edhe para një vitit, ja, në tetor 2020, na ka ardhë në shpi, ja kam hapë vetë derën, kina kënë menungësën, ka lypë kalin, në farë për shpirë se unë jam grunë mosh, e ka lypë kalin për Asmer Bilalin. Ka lyp kalin, si ka Bilalin? Pas, po, për se kë i, si thot, rindit nata Asmer Bilal. I ka ra telefoni, edhe një zi, nuk e di, tash anetësa pa, nuk e di, vëse ka kenu si ati afer, edhe e ka një zilen, pa, ka, kena pas televizor një atë, se ka lujt me PlayStation, me lojna fëmish, me fëmi atë. Po, duke u marrë me fëmi. Qoshe, po, të marrë me të tre fëmi. Këtë qohet, edhe një 10 minuta, 15 minuta, ka në jashtë. Hini e mëra në Indre, edhe tha, me i tha nungësës, më bëndë të ishet gati, një kapotë, një gjëkovente një asho, se du me shku me ergysin, me irin, du me shku me irin, derin Livade. Unë i thash, mas maj mam, mas shka me te. Se ajtë qëtë në pritë maj mam, pa ajtë është pi keqë maj mam. Atë ka thonë vej që unë për 3000 euro i dzjerë njërzit në pritë. Ja thatë aty? Pa, një aty kam thonë une, me atë gojë. Tha, mam, nuk jam vej të maj mam, pa jam tha, më pretë tha Edisoni te, më coli, se tash ja kam su emrin. Me thamë të vërtitin, unë nuk e kam dit emrin, ti djali që, këti djali, për coli, jam tha me coli, më pre coli të bajpasin, nuk jam vetëm me te. Për 10 minuta, 15 minuta dhe, a i do të me shku me motor, se tha, por motori nuk e more. Se Zahir, do t'i kënë thanë që mos e merë motori, nuk e di, se aje kur tha që pashke me motor një herë, në tha. Ate kur i në mërëndë, në të moment që u veshë kësho, ja hajtë, se nuk e ka marë motore. Nuk e ka marë? Nuk e ka marë motore. Më kanë... Mi kanë bëtë tortura djallit. Më kanë... Kishte e shenja dhune? Po, ka pas në shpin. E kam telefonatë, nuk e kam të qëre. Dere dhe në nësito, si me paken edhe serb, këtë gja se këshin ba, se që i kanë bëtë djallit të. Sa plumë ba kanë vra? I gjash plumë. Gjash, thonjë. Kur filluat shqetsoheshit, a i nuk u këthyat natë? Jam që nadje, kam ardhe i to se ka fjetë në se këto. Jam që nadje, i thash, e me i ngërit, i thash, po i ndri, i thash, ku e kam? Tha ju, tha ndri, s'na ka ardhe, i kam rrata telefoni, tha të dhëtë hirë, tha që ishtë një mes nës natët, tha të dhëtë hirë, tha i kam rrata telefoni, tha mu nuk më delë, tha ndri, tha. E kishtë të fikur apo në... E ka, ja, ashtë i fikon. I ka rrëdhe se nuk e di telefonin të me varë, me që i bitë, nuk e di. Po, me WhatsApp, me gjithë shka i ka përdorë nusja. Nuk i ka dalë. Une, sa dola u vishë, ka kënë gjash nadjes. U vishë, në gjash nadjes? Ka unë u vishë në gjash nadjes. Edhe i thash i ngëritit, thash, pashkoj i thash, derin Livade, i thash se në Livade, se tha për 10 minuta, 15 minuta.
Dhe, kam shku në majit livadeve, dërë, një kësaj rrugës gjatë, një këto i shef një atë livade. Po, po. Një atë rrugës, kam shku dërë si ashtë bashku toka me uj bashkë, që më shkelin kam të nujë. Dhe nuk e gjejta. Jam si edhe rumollak bypassit me i fjallë dyja antë që me pacha, a shifet kona qa, nuk e shu, kam arthi dhe në shpi. Ma kanë shkru në letrat policia që kja nana Indrit ka shku, e, thojnë që ka shku të vlej me kërkun 6 nadjes djalin. Ja, nësë kam shku se, që ku e kam vlanë? Si shkojmë biçikletën për një aty atë. Në bas këti momenti që u këthy të eshte se gjetët, kishit në një shqetsim se mund t'i kishtë ndodhë në i gjojë keqe? Pa, unë pa. Kishe? Pa, edhe nusja, pa. Pa, se kjo është shumë shumë fëmi i keqë. Më në tha... Po mirë, shku t'u interesu t'ke kjo vëstaj? Tek ta nuk kena shku, se do këshim me shku me polici, se janë shumë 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 shumë. Mas dite kina thirë policin, fa, ka thirë nusja, kina thirë djalin në vlas, dhe që me na thirë atë një shumë, se ka kë loja, ergës lojen, e kina thirë që me shku për me, që me ditë, se zdishim asni që me ba, edhe e ka marrë nusën edhe e ka që polici. Në një vit, çfarë keni mësuar për këtë histori? Zonjë, sepse ju po merreni personalisht me të vërtetën e djalit tuaj. Unë me të vërtetën e djalit tem kam kenë me i tash në gjyq para dy hish, si i ta kaj data se kam njatë. Po? Dhe kam kenë. Dhe më kanë thirë si dëshmitare, më thirë një hire, më ka pru policin këto, po unë nuk shkova se thash qarë gjygjët si pa e shëse një vit edhe asë një gjasë u ba për te. Dhe si përfëndim, i kam shku, kam lënë dëshmin teme, mu dhe më tha që ku e ki, unë mu më ka mërë djallin, prej ku i kërkan djallin. Unë kërkoj djallin prej një këti fëmis 15 vjeqë që më ka mërë. Ergës malja, po erja e thrasin. Më ka dzjerë djallin për mënejna për i mrapan. Më ka mërë djallin atë natë. E ka që dërë të bajpasi, e ka prit coli, e disë në razë. Kjo është arrestuar në atë ko për... kultivim të lëndëve narkotikë. Po, këte kanë, unë nuk e di, por di me thanë që unë një të shë kam su edhe emrin. Unë di me thanë që një kja është vrarë si djallit të. Ky është vrarë si djallit të? Ky është, unë e jep me gjitha gjanët, që ky është vrarë si djallit të. Përse, unë që? Pse, sepse, ky ka një ka dalë një vit të ne. Ergës Arazi, edhe Edison Ara, këti Edisonit e kam su tash emrin, se coli e kanë thirë, janë dë vlazën, kanë hi kanë dalë të ne një vjetë resht. Pare borgji kajnë Indrit. Kush i ka pasë? Këta të tre. Këta të dy vlasënë. Dy vlezërit, Arazi. Dy vlezënit, pa, e Arazi. Edhe djali dajs i tyne, një Alban. Ashtë djali dajs i tyne. I kanë pas endë Lekborç? Edhe që kanë ba, po Lekborç. Edhe që i kanë ba. Puna, si i thohët, që dihe se me qa Indre, edhe i kërkote këti Edisonit e lekt para një tre jave, edhe para se me evra, nuk ja prune. I thote Indri mi bjerë, se nisha në telefon djallin, që i thote, edhe tapati i bi, edhe që banë në këta djem, këj ergyse, 8 milion që i kishte bërqë Albani, djalli dajs i ty në djemve. 8 milion? 8 milion, po, i kishte bërqë, edhe shkaj e ja i mori përsi për këj ergyse, që nuk kam i t'i dhanë pare... Ergysi i mori?
i mori përsipër Ergysi që Indri jam ia kërku ti Albani djalit Dajstine, por i kite on te. Tani, përveç 8 milion që në kam pas dhe lek tjera? Po, lek tjera, këta të dë. Po, kanë pas dhe lek. Mbas një vit, vinin, rinin, pa, pa, tu, një vit, reshka, një kanë dalë, pa. Sidomos, këtë coli, 7-8 herë në ditë, 7 herë, 8 në ditë, edhe vite, por edhe në telefon flitë me Indrin në ditë. Edhe i thote Indrit, edhe këte, se edhe Indri orajt prej tynë, orajt, sepse i thote që Indri, du me ta godit, jenë kërkem, edhe du me ta godit punën me njerës që me dalë prej kërkime. Ju thoni që Edison Arazi është përgjegjës. Jo përgjegjës, pa a i më kovro djarin e jetë. Ditën që kam ardhë prej i gjëkatet. Po? E ki me orë dhe me minutë që kam ardhë ditën e mas dite. Munda të regosh kënë përgjegjës? Po, unë kam dollë me nanën, me përcjallë nanën. Po? Të dira, edhe një djallë me motorë. Një këtë djali, po nuk kam ashtë qëfë, shife? Po, këtë djali këtë? Po, një ditin e gjyqit, po një ditin, një këtë djali, më kishtë e dalë një atë, edhe dole me përcjellë nanën, unë i thashtë se më digo, me thanë vërtetin, se nga që i di që këtë zjerë njerëzit në pritë këtë djali, këtë smija 15 vjeqë, edhe merën vërë se kush ka kënë në gjyqë, edhe ishin, si i thot, ka kënë mas dite, po një ditë, edhe dola jashtë. Edhe nana iko, i thëmë vitë, ju afrova këti djallit, i thëmë vitë, qa lypë këto, i thëmë vitë, qa kërë kanë marti djallit, i thëmë vitë këto, i to, mësë rri, i thëmë vitë i këto, vese që më ka ba, më ka ba foto, se, që që më bani, po, një kë, më bani, e që i to, li vadi, po ta të regu edhe veni, të poni foto shuaj, e që më bani, i thëmë vitë, po pëse ti, i thëmë marti djallit, qa kërë kanë një këto, i Po nuk bërë këtu me najtë, se me thonë vërtit e më digu për vede. Po. Unë me rejtë nuk rejtë. Edhe, verë se, bani, se duket livadi gjatë, më qaj këtë këto, unë isha për para ti, aty të për të dikte e dhenin, edhe më bani kështë më. Foto. Edhe, po, a i tash, a i... Unë foto ma mërmeni se pse, tha, o, qërë, jam të paratronit bankeve, jam paratronit, a i zahirë ba një fotografin që mi të regu që qërku ashkja. Unë kam frikë edhe unë për vete. Zonë, Orna. Kjo foto, pa. Si që... Të telefoni këtu. Po, telefoni. Dita e... Fiksuar dhe shkrethur me 28 mars të këti viti 2022. 28 kam pas gjyqesh. Në orën 6:10 të më pas ditës. Pa, tash i kam letër të të, 28 kam kënë vit në gjyqë hirin e parë. Këtë djali ka pas këtë motorin e bardhë. Po, me një këtë motor, po. Ta fiksoj dhe kamera, është këtë motori bardhë këtu. Po. Dhe është kjo djali këtu që ju keni bërë foto, po? Pa, pa, pa. Fytyra nuk i dalohet mirë. Ja, sepse nuk e kam ditë telefonit, ama me unë me nëni... Sa ka qëndruar kjo? E ki me qëndru me atë, gjithra. Sa ka qëndru, sa minuta? Aje mund keni ardhë ma për parën, për nuk e kam pa, për di me thonë që... Keni edhe foto tjetër? Po, që fi deri në fond... Sa, qa moshe mund kishte kjo djali? Për zotin, te i zetat ashtë. Në momentin e parë, në dëshmin e Ergys Maljat, erit si që thunë ju, u thaj që për të nëzirë djalin tue në prit, e kishte porositur Ibrahim Lici. Pyetja ime, parë se sa që këke konkretja, është e njihni ju dhe e njihte djali juaj Ibrahim Licin? Pa, ne kemi kojshi,
Nina Kojshi, me Ibrahim Licin, me nanën e ti Ina Tlemet Rriton, ne i kemi Kojshi të mirë. Unë për mua dhe Ibrahim Lici arrit fëmi ma parë që me thënë, unë për vit, i thënë. Ma parë i kuqit ftyrës e sa fletë, për mua dhe. Unë nuk kam asë në skena asë kërgja me të. Me Mustafa, ja, si keni pas? Edhe Mustafa. Baba, edhe me Mustafa, po, e me Mustafa, po, po. Unë fulla për Ibrahimin, po, por, po, ja, në skemi asë një gjë. Djali juaj, çfarë marrëdhënish kishte me Ibrahim Lici? Asnjë gjë, vetëm kujshi që jemi. Asnjë gjë, ja. Absolutisht. As me Bilalin, as me... Qartë, po jesë do dalë ke Asmir. Di, kopta. E di, ja, nuk na pas gjam, kopta. Djali jot, kishte marrëdhënje shoqërore? Njifeshe? Ja, pa, njifen, pa, shok, po ja. Ja, ma në gjatë, ja. Atë ditë ju keni dalë ditën që du të bëni varrimet dhe keni kundërshtuar këtë pjesë. Ku e bazonit ju pjesën që nuk është Ibrahim Lici i përfshirë në vrasin e djallit? Unë e disha prej, sepse, po. Sepse, ta themi problemin po. Publik, dhe Ergys Malja në dëshmin si person i penduar i drejtësisë, sepse duhet themi që ju bë personi i penduar, apo jo, dhe dha dëshmi. Deklaroj se për nxjerrjen e Endri Mustafës në prit dhe për vrasin e ti, e kishte porositur Ibrahim Lici. Dhe Ibrahim Lici ishte personi i cili e kishte ekzekutuar, si pas kësaj dëshmije, dhe i ka thënë, në momentin e fundit jetës, i ka thënë, qofsh i gjenetit dhe e ka vrarë. Ky është versioni i Ergys Malja. Një version cilin ju, në atë moment të ditës, pra, kur do të bëni të varrim, e keni kundërshtuar, keni thënë, nuk është po ashtu, po atë ditë ka dalë dhe Mustafa Lici dhe ka dhënë një dëshmi të fortë, kundërshtuese, e vërtetë, për këtë ngjarje. Pse jeni ju të bindur dhe vazhdoni të jeni bindur se nuk është Ibrahim Lici? Nuk është. I 100% e them që nuk është. Asë një gjatë tjetër s'kam që të them. E keni largë me shpi? I to afer, të pe e shef. Mustafës? I to afer, kime po. Afer? I to, po, jemi afer, po. Po atë ditë, ju keni thënë që nuk është asë pala tjetër. Jeni referuar fisit Bajri. Pa, ja, edhe ata, pa. Nuk janë. Pa. Dhe keni dalë një deklaratë dytë atë ditë, me gjithë se kishit mort, kishit dhimbje në madhe, pa. Keni dalë atë ditë dhe keni bërë këtë deklaratë. Por, çfar ka ndodhur? Me 28 mars, kur keni qenë në gjykatë të këti viti, ju keni dalë dhe keni dhënë një dëshmi ku atakoni drejt për drejt Asmer Bilalin si të përfshirë në vrasjen e djalit tuaj. Po. Përveç Edison Arazit. Ligja, unë... Si është e vërteta? A mund në shpikosh... Po, tash e vërteta, unë kam tani, thënë... Tani, qëfar ke thënë gjukata, mund në e thuash këtu? Po, sepse si, dhe aty po, dëshmija ju e po, ka qenë e fort. Po, dëshmija është e fort, po. Unë e them, pa, e kam thënë para gjukatës, edhe e them ku dhe të qoftë, që e një kid fëmija 15 vjeç rindit nata Asmer Bilali, një ta dy shok që më ka pas djali, që më kanë hi një vjet mrenë shpi, po? Më kanë hi një vjet mrenë shpi, ta janë shokt e Asmer Bilalit. Dja, alibia, shokte... papa, një rindit nata Asmer Bilali. Ta po mirë, pyti është, si ka mundësi rrinin ditë natë ka Asmer Bilali, Ergys Malja ditë natë ka Asmer Bilali, djali juaj nuk e dinte këtë gjë? Dhe pyetja tjetër është parë se daljem atje. Çfarë njohje ka patur Endri me Asmer Bilali? Pa. Njohjen i jate, tit Bilali,
e ka ars në shpiton, edhe ai ka ndajt më shumë te na me Endrin pun ku a ish. Kush? I jati i Asmer Bilalit. Ai që u vra? Po. Po? Kur ka ardhë? Ka ardhë para, që me thonë në ty tash, para, jo, tash, pa, para dy viteve, para se me kenë Endri i Kërkuman. Po? Po, ka ardhë. Ka ardhë. Dhe rritëm të stavë? Po, me Endri, po, po. Rritëm me Endrin, po, po. Qëfar njoj kishte mirë me babajnë e Asmerit, po me Asmerin e Endrit, qëfar lidhje kishte? Të është djali ti shokë se që me të thonë, s'ke në pas në i farë lidhjet me të ne. Po, kështë që shokë, okay. Asmi gjatë tjetër. Kur thoni shokë, atëherë i bie që vite më për para, ose ko më për para, dhe Ibrahim Lici, dhe Asmer Bilali, ja, kanë qenë shokë me njëri pa, tjetërin. Pa, pa, bra, pa. Kanë qenë shokë me njëri tjetërin. Pa, pa. Është e vërtet. Djali juaj ka njohur edhe Ibrahimin dhe Asmerin. Pa. Qartë? Pa. Kështu është e vërteta? E vërtita është, e vërtita është, ti bimohet. Në një moment saktuar, Ibrahim Lici, Asmer Bilali prishën me njëri tjetërin, për shkak ngjarjeve të tyre dhe historive të tyre. Djali juaj, pyetja është, a ka qenë me ndonjë nga palët mbajti anë në këtë konflikt? Ja, ja. E ke edhe në deklaratën e nusës, që ka dhënë atë, që ka dhënë polici, që ne, para një 4-5 muive, para se me vra Endrin një 3-4 muive për paran, bajaret i kanë që Endrit fjalë për njerës, që është ba shok, është ba bashk me lecë, në kopta drejt. Okay. Edhe, Endri në thënë, në shpise i thënë nusja, tha, u marë Endri, sa keq marë Endri kështo, si me të bashku marë Endri, se ti i ma i leti, ti s'ki, me i fjarë s'ki pun me ta. E përgjigja e Endrit ishte, një gja, unë shok i kam, por unë nuk kam pun me ta, absolutisht, edhe nuk hinë friga asë një gja, sepse ere, ergysi, kë ergys malja, shkan dit natë te Asmer Bilali, shef derën tonë, edhe derën e këti Ibrahim Lici, edhe shifet se kush hinë kush derë. Shë që rri nuk kam pun me asë njënin me asë tjetërin, edhe kam punën teme. Di me të thonë edhe një ditë shka, që një, dy javë paras kina kënë në Ramazan, dy javë për parë i kam thonë vetë Endrit, Endri mam, ja ka pas marrë se ka kuaj i jati, ja ka pas marrë një si remark që mahet mrapën makinë, par ne të godit shpia gjana për mesjet, për shemë... Kushe ja ka pas marrë? Ja ka pas marrë, ja ka pas dhanë Endri, babës Asmeri. Karrocën du t'ja ketë dhënë kohë për para. Pa, shumë për para. Shumë për para, pa. Sepse është vratë, du t'a themë që babaja ja, Asmer Bilali të shumë për para, kur ka kenë, po për të drejtë, thash, pa. Kur ka kenë këto, ja ka pas dhanë, unë dy javë para se me ma vra djallin të. Po. I thash djallit të më vetë, mam, se si a lipë me nën Asmerit njatë, remorkë, edhe në abjen shpime i mam se baj gjanët në prej këto e që i dherë në fond me fmi. Tha, mam, në lënëra, po të bimë muhabetin që qarë lidhjet ka pas me ta. Mam, në lënëra, mam, ta blej vetë mam një tjetër, nuk dona me lypë, as dona me, s'kina pun me as njenin, me as një. As me Ibrahim Licin, as me as merin. Pra s'donë dhe as me pas shku, kun. As karrocën ja, e ja, marë. Ja. Merë e men një karrocë, edhe në qëse të rej, ti shka shifja kokorozitetin, a ka është, kësho, si... Me katër goma, është? Qarë? Që më vehet në... me gosht.
Shikues e misionit Uniko ishte gjithçka kishin përgatitur nga qyteti i Shkodrës për këtë pjesë të parë të historisë së vrasjes së Endri Mustafës. Sigurisht javën tjetër do kemi të dhëna të tjera nga kjo histori me dëshmi dhe fakte të papublikuara më parë. Por në këto kushte ne kemi kontaktuar dhe do kontaktojmë të gjitha palët e përfshira në proces. Edhe palën e Ergjys Malajt, do kontaktojmë edhe palën e Ibrahim Licit dhe të shtetasit Asmer Bilali dhe të Edison Arrazit, se cili për tyre nëse e ndjen të nevojshme dhe ka për të thënë publikisht informacionet të vlefshme apo versionin e tyre të vërtetës në raport me këtë ngjarje, janë të mirë pritur për të bërë pjesë e këti emisioni. Shikues të emisionit Uniko, faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë dhe shihemi javën e ardhshme.